mund të teori Makiavelli ata që kanë për veten e tyre, ose po jo, ne po flasim të rinj tani, se po themi të rinj drejt. Ata kanë 20 vjet në këtë terren politik. Po jo, po atë jam dakord me. Edhe ata 20 vjet kanë janë sepse sepse po to hapësh çitapet aty e dalin sa nga Kreshnik Spahiu e sa nga Mjafti e sa ata janë turp 20 turp këtij vendi, jo, por për atë punë po. Po unë po duhet merrem me ata, po të them me një tjetër. Edhe gjithë diskutimi është te subjektet e reja që kanë edhe një qasje opozitare, po nga po si kanë asë smalat prapë. Partia socialiste nuk e ka këtë. Dikur kishte një numër të konsiderueshëm alatësh, sot janë të propozuar, janë pjesë e Partisë Socialiste. Po sepse ajo i tërhoqi të gjithë pas vetes, pas vitit 2013 dhe ato mini parti të vogla që ishin majtas. Po këtë Berisha nuk e bëri as kur ishte në pushtet. Po se ka bërë, sepse shiko, këtu është ndryshimi midis djathtëve të majtët. Të djathtët historikisht kanë qenë konservator, kanë qenë kokë vete. Të majtët kanë qenë ushtar. Edhe po të shikosh në elektorat, kështu është. Të majtë mundzie me njëri tjetër kur shkojnë te kutia e votimit nuk u ndryshon mendja atyre. Të djathtë të tjetër historik. Ju keni mendimin se janë tërësisht me filozofi politike të qarta, të majtët e djathtë. Ka filozofi politike këtu thasë na çuditë fare tani. Po them domethënë, duke tradicionalisht kanë qenë. Jo, tradicionalisht kanë fjalën domethënë në elektorat. Pjesë më të madhe tani, po le tani mos sa fut në teori politike këtu sepse këtu pasaj nuk e dallon dot kush është i zi, kush është i bardh tani. Ata janë rama po politika djathta, tërësisht djathta, PD-ja po politika tërësisht majta. Këtu pasaj ka për shkokun me dorë, po un po flas për gjë krejt tjetër, dhe thelbësore dhe krejt normale. Në qoftë se këta zotrin o krijojnë një pol të tretë, në qoftë se mendojnë se kanë këllqe të ta bëjnë një gjë të tillë dhe të shkojnë elektoratin me një përtej të djathës dhe të majtës, kush e ka pasur? Rama e ka pasur para ca vitesh të ta shpikin dhe një veten e tyre, ose do duhet të krijohet një front opozitar në qoftë se vërtet duan që Edi Rama të mos jetë më kryeminist në 2025. Në rast të kundër mos na shesin dëngla kot, por të bëjnë çkoj të futet te lista e Ramës në qoftë se i pranon. Dhe diçka në lidhje sepse ishte për primaret, që është shumë të rëndësishme në lidhje me opozitën. Shiko, fatikisht ky po themi këta 38-40. Shumë të rëndësishme nëse kryen siç duhet. Nëse kryen siç duhet, por ka një gjë. Të bësh primare përpara primareve të mëdha që unë quaj zgjedhjet, nuk ka kuptim. E di pse e kam, sepse këta 40 veta, po themi të qarkut të Tiranës, në fakt në primare do hidhen. Të 40 do hidhen thjesht në primare të hapura. Pra jo vetëm me anëtarët e partisë. Po diskutojmë për pjesën e mbyllur çata. Që kanë mandatin të sigurt. Unë kam qenë në vitin 2021, po ju them diçka. Unë kam qenë në 2021-in se me këtë formulën e jashtëzakonshme shpikje që u bë aso kohe, çfarë nuk preferon. Pra i vendosesh X atij që nuk doje. Pa për të parë shkonte çfarë atë thoshte domethënë të lutem mos më voto. Po mos më voto. Dhe e parë. Dhe rastësisht kishte rezultat jashtëzakonshëm. Po nuk na pyet jashtësisht. Po pra, jo, nuk më votuan, jo, nuk më votuan. Pra nuk më votoni. Këtu i thoja që nuk më voto. Por ama kisha rezultat jashtëzakonshëm dhe më pas nuk është se ishte emri Gjykundi. Pra kush po i merr për bazë këta? Primare për kë? Për listën e hapur apo për listën e mbyllur? Për listën e mbyllur, Çaça. Nuk i morë fur. Çaça, për listën e mbyllur është gjithë debati. Ata persona, do dalin ata me rezultat të mirë, nuk i pyet askush, nuk kishin asnjë listë. Por e dini që ata që kanë marrë rezultat mirë sot nuk janë pranë Partisë Demokratike, të gjithë kanë larguar apo jo? Ku janë ata? Ku jeni ju? Unë jam avokat sot e 15 vjetë. Ashtu jemi edhe ne. Sa i përket angazhimit politik. Edhe 30 vjetë tjera. Problemi është, për profesionin. Problemi është problemi ta bëjmë pak serioze tani kjo punë te partitë e vogla. Kur themi partitë e vogla, më mirë, domethënë i qëndrojnë partive të vogla si Terem dhe jo partitë reja, se të reja nuk janë fare ato. Nisma Thurje vajta ka mund 15 vjet që. Po ka vetë reja. Për shembull, mundësia e Agron Shehajt e Demokratit, deputetit Demokrat. Po është mundësia si emër e re, po Agroni ka qenë deputet. Nuk mund, ishte këtu. Është qartë. Djatha si 112, po janë subjekte të reja këto. Po e ngelitin fakt gjithë dolin politik. Edhe kuduri dje mund të dalë nga studioa dhe të identifikohem ose të vetë identifikohem si robot. Po kjo nuk do të që unë jam robot, vërtet. Edhe Agroni mund të identifikohet pra, si doj. Pra, Iri do ishte nëse nuk do kishe qenë deputet këtu të herë dhe kryom të dojë partijë. Tani, unë jam i mendimit që partitë e vogla, qofshin 3 apo 4, që me shumë gjasa avokat do bëjnë një pol të tretë, se po ta bëjnë me njëra tjetrën dhe jo me pjesë. Le ta bëjnë, mos po them mos e bëjnë. Ta bëjnë. Do bëjnë parti parlamentare, për shkak se do shfrytëzojnë këtë terrenin politik, do shfrytëzojnë. Atë nuk e di Mermal, ta bëjnë ajo. Unë mendoj që do bëjnë parti parlamentare dhe për ato si fillim, qëllimi nuk është rrëzojnë Edi Ramën, mos e ato e din shumë mirë që nuk mund të rrëzojnë atë. Po të dalin ta thon pra, se mos thon domosdoshmë. Është fillimisht të bëjnë parti parlamentare.
të jenë të përfaqësuar. Duke qenë parti parlamentare, praktikisht do bëhen pjesë shpërndarjes fondeve. Duke bërë pjesë shpërndarjes fondeve, do kenë mundësi që të kenë seli dhe zyra në të gjitha rrethet. Pra, nuk është pak ti jesh parti parlamentare, sepse merr fonde nga shteti shqiptar dhe ato deri sot fondet i marrin nga një zot e di se nga. Po që të paktën kur do Normal, unë kisha vetëm një gjë, vetëm të lutem, do vazhdo, s'ka asnjë gjë, nuk më falësh. Jo s'ka gjë. Problemin unë kam me partitë e vogla, po them që mos e emra sepse kam shumë problem pas mbrëm, që edhe brenda për brenda majorancës zgjidhin se kë duhet të godasin. Domethënë, jo flasin për ditë për shkakun për Edi Ramën, por për Lali Eri nuk e zet njëri me gojë. Flasin për Belindën, por nuk flasin. Domethënë, janë parti të cilat për mendimin tim janë të kastruara që në lindje më vëlla. Pastaj ti do që ti konsiderosh, konsideroj. Po tani shikoj nuk kemi çfarë bëjmë, se si konsiderojmë jo, ta, nuk konsiderojmë dot këta të tjerë. Atëherë çfarë bëjmë? Vetëm po. Po, e vjen diskutimin, më lejoni të përcjell një njoftim. Pikërisht në këto momente është mbledhur trupa e gjyqtarëve kushtetues, do të shpallet vendimi që kanë marrë për zotin Berisha pranë orës 19. Berisha ka kërkuar shfuqizimin e masave të SPAK. Ishte shtyrë seanca nga dita e martë për sot, duket u ka marrë shumë orë gjyqtarëve kushtetues deri në daljen e një vendimi që ne do ta përcjellim pas pak minutash. Berisha ka kërkuar në lidhje me masat dhe atë të detyrimit të paraqitjes dhe ndalim për dalje jashtë vendit, shtetit, shfuqizimin e tyre. Konkretisht, si pas Berishës, masat e SPAK janë cilësuar që në krye të herës si antikushtetuese të paliqme pasi duke qënë deputet duhet të merej autorizimi në kuvend. Berisha, si që kemi për cilë, është marri pandehur për çështjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani së bashku me dhëndrin e tim Altesi dhe akuzohet për korrupsion pasiv të kryer në bashkëpunim. Për duke qënë se nuk respektoi masën e partë të siguris, aso kohë u investua SPAK duke i kërkuar kuvendit mundësin për të ndryshuar masën e siguris dhe që nga 30 dhjetori vitit të që lam pas, zoti Berisha është në arrest të shtëpie, ne në fakt e përcjellim në daljet e tij të përnatshme dhe komunikimin që bën nga dritarja e banesës me mbështetësit. Mbështetësit që tëftuarit në studio theksojnë se një pjesë e mirë e atyre që janë deputet grumbullohen sepse synojnë një tjetër mandat, një tjetër Ethe të mandatit të deputetit, i kanë të gjithë, i kanë zënë të gjithë kohë të fundit. Pra të gjithë janë në këto ethe. Madje nuk duhen marrë fare seriozisht, sepse thjesht kanë këtë lloj agjende të jenë përsëri deputet, si ata që janë, por edhe disa që aspirojnë dhe kanë vite që e bëjnë. Dhe normalisht, ndoshta kjo është kjo është kaputje fizike, sa do të ndikojë në mënyrën se si Berisha do të hartojë listat. Po, nuk një fushatë elektorale ka shumë komponente, nuk mund të mendohet faktikisht që të bësh fushatë duke mos qenë fizikisht në terren. Jo vetëm thjesht në kuptimin e mbledhjeve, organizimit në seli, por flas në gjithë Shqipërinë. Një lider i partisë do duhet të shkelë të gjitha qytetet, të gjitha bashkitë e vendit.